Quen youtubera, quen i kemi era mirë se ardhë në Game Cost TV, unë jo e meci. Jena të luj qëtu Battlefield, një story mode. Se që shëshini i kyk, ko ka të flejt, diçka. Qupi gjumit. Pi kujtohet luft. Mbi 60 milion ushtarë kanë luftu në këhu. Hajde. Mos u habitni me këshyrë rezolucion të vogël se qëtë video e kum po 1080 veç ullu një meni t'i shka me hunger a me pi qëro që qëfar grafike duhet me mbajt kët ku qa ka me veti tjetër shka s'kom veç al ti që t'kalash e kom edhe ku jëm këta tjerë qëraj ku më doket një marë i hekim, do pi hekim o bombja, ikni kuku qëfar luft e jena këtu t'ja fruj bombe që së po më pëlqen se po vrojnë po më pëlqen se po vrojnë shumë mal shumë letë qëta ko mu konë që shtu qa që ishin ishin vronë, në online i shkon ma mirë mos përna vjen dikush o jena të e mbajt vijen këtu po dikush o kam i nxhe qëtu plumat piktujt ik ku qëvar grafike edhe kjo muzika background është të ma thuj shumë a qilipni a kua mo bombe ku së ka ma vrat qëto me alti dole ato i gjujt o o do të me mbajt out of ammo, ku me mor ammo, ooo shtrajo që ku kall t'i eshtu ku merë dhe i e murëm ooo ooo na kalli na kalli nërë me flok shkoj, shkoj qaj që kjo arma ma e mirë jon t'u na shtyje o mbushë më rëhet aaa këtu po t'hekshin vlo mushu kuuu deri që të i pota du me thonë këtu për të jep ke veç një jetë për të jep deri sëse hup kur e hup që po të pëm gjunë tjetër ka ku jën ku ku shë kam gjunë që shtu ku qërë një veç që të veç këshyrni që të loqë këtu loqë më këtë qërni këte ku prijetim përna gjun që tash shuta me shut gona përna jetë nështë ta mi provu krejt orm që që? Inhofe, my bit unterstützt!
Me Gjermon. Ama shutin bash. Po i kse bombja u kolla, u kallën. Gjithkajo na e na tu hup shtu. Ol shumë ti kjej. Ko. So ka mytet kjej me flak. Me nëzhe myta. Ko, eksploda je. Qa ka tjetër me marrë. O, kjoj e. Jemi kje. Ku, watch the windows, watch the windows. Qa ka shtu? Ku, që si me ka një, aq. Kena shutin edhe. Ku jo qëta, watch the window, këtona duhet me shku pak. O, m'kalli zëtnia. M'kalli ej. Na duhet me dek gjithësysh. Këtu? Atje. Like the tank. Changed the shape of the war overnight. Luckily, they were mostly on our side. Kjo krejt story mod për na tregon kapak kapak që shkan duftu për na qëtë gjithë ka kapak që tash na qitin tank ej. Tash mi a që pëse së përbën me me qitë te s'ja mune tu tu gra qëre hare hare bombardiren zi ku mbush qa ashtu ti qkapim. Ku që shkam përqen që kjo. Nuk ka normal, që ku po kanë kjo. E shkelja, që ka puna këti. Që që e myta për zdekni. Ate dhe tja, mund është me shku që shtoj, e konë të shku në shpeja. Që i tu i kej. Qa shto. I qava me që tenkej. Këtu mundem. A se kapi këta. Ta shme ndru pak armë. Që që e kapi t'i kom plume. Nini ka shpia këtu. Ko, që shpo këtëcejn. I qajte, ma dhe ti ftyren të unë, që qëra e tjetëri. Ku ka mu? Ku... Bravo. Ej! Kjo është... Lufta. Kjo është lufta. Ku që kjo muzika në background plus i kom t'gju se... Ma thaja. Gjuj tha në qka do që li vret. Ku këta tret jarana? Ta është minar. Qe? Po ma qëtë se cilin në shtarë me emën e mbi emën diri kuru lindë dhe kuru dek. Qe ta është kumë qiti? Ku, që me gas maskinu sash? Oh. Që që të manë sa u kalë tenka, po vazhdojnë pishtujt. Po vazhdojnë, mos ndalim na. Ku jo këta tjerë, qëre?
Kjøre fløka i! Mo, hva gikk du da? Jackson, tell the judge that I'm waiting this. Kur shëm ta shtjetër? A, që kjo arma jam e preferume. Ti qojnë pak. Dhe për tret ma shpejt. Oja, unë kësha zemrën. Këtu më vro, po jo qëtu, kjo nuk dhe këtu. Kjo nuk dhe këtu. Rimpush. Kusha kam gjun. Pa ndo keme dhe shpar. Të fryje bombe që shtu që. Pse, e, si mytke. Ec mëre. Shon të mshef në qëtu. Mas tenke. Qa, ky koka hero e. Sja nin. Hish. Aho, gjall. Aso është, ha, ta është tjetër. U, që e ka kopet, shot që ato. Po s'pi kop, lumi mërë burë, që. Headshot. Krejt slow mojëna. Edhe më prejten. Shumë po më pëlqen story i kësajna, se po gjunë prej ushtarit në ushtarë. Ta është po qohet tjetër kush. They push. We push. We push. Qare. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the cloud. Zdojnë më vra. Just out of reach. Qështu që kur kryet lufta, zdoj më vra. E deri të isa su kry, masakr. Is the world, and the world is the war. Aha. Every gun sight is a human being. We are those people. We are the jaded. We are the naive. We are the honorable. And the criminal. We are the bound for legend. And the loss to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert. For Sandy. These are our stories. Qëtash? Kjo veç fillimi. Qysh për na qëtë në bot prej vendit në vend, pak pare një vend tash vendin tjetër. Ma mërmendja që ju ka pëlqy që kjo video, shok. Mësërën me bo share, mësërën me bo like, mësërën me komentu edhe shkojmë, vazhdojmë me Battlefield-ni, mësërën dinjë.